الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. الله الارتي والثوت ومن يتق الله يجعل له مخرجا. كش يفرق صوت الله كش كتقوى الله الارتي والثابرتي بر يقدالين أبشترسيت ذنقشتيتات. Që është takuaja? Duhet njohim takuan dhe të realizojmë takuan në mënyrë që Allahu lartësuar të na bëjë rrugdalje, na gjejë rrugdalje kur jemi në vështërsi, kur bijem vështërsi ose në ngushtit. Takuaja dhe të thotë të ruhër zemrimit të Allahut, të ruhër dënimit të Allahut. Në njeriu i ruhët zemrimit të Allahut duke zbatuar detyrat që ka caktuar Allahu dhe duke u ruajtur nga gjunahet, nga haramet. Kur zbaton detyrat dhe ruhet nga gjunahet, ai është teqi, është njeri i devotshëm. A i ka takua. Ndërsa një njëri që nuk i zbaton detyrat, nuk kryen farzet, dhe nuk ruhet nga gjunahet, a i nuk është teqi, është njëri devotshëm. Dikush nga dietarët thot, takuaja do të thot, ta përmendësh Allahun dhe të mos e harrosh atë, ta falenderosh Allahun dhe të mos të regohesh, mos mirë njohës nda i ti. Ti bindesh Allahut dhe të mos e kundërshtosh atë. Pra të kuaj dhe thot, ti bindesh Allahut dhe të kryesh detyrat e të ruhesh nga gjunahet. Kjo është të kuaj. E pyetën Ebu Hurejra radhi Allahu anhu, i thanë, që është të kuaj? Tha, i thot pyetjet, a ke ecë ndonjëherë në rrugë me gjemba e me ferra? Tha po, dhe çfarë bën? Tha ruhem. Kjo është kuptimi i takuas, ti ruhesh zemrimit të Allahut, ti ruhesh dënimit të Allahut, zbatosh detyrat, farzet, ti ruhesh nga gjunahet. Kështu njëri bëhet prej njerëzve muttaqin, njerëzve të devotshëm. Takuaja është përmendur në shumë vende në Kur'an. Allahu ka dhënë porosi që të jemi të kemi takua. Wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ne thot Allahu në Kur'an. I kemi porositur ata që morën librin para jush. Por edhe juve që të keni takwallat. Që t'ja keni frikën Allahut. Të zbatoni detyrat dhe të ruheni nga gjunahet. Po kështu. Allahu lartësuar në disa vende në Kur'an na bën thirrje që kemi frikë atë, kemi frikë për Allahun. Ja ju alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O besimtar, keni frikë Allahun ashtu siç duhet. Dhe le të gjej vdekja vetëm se duke qenë musliman. Gjithashtu Allahu thot, ja e juhën nasu të ku rabbekum u ledhi e khalakakum i nefsim wahida. O njerës, kini frik, zotin tuaj, që u kryoj nga njeri vetëm. Këtu Allahu drejtojt gjithë njerëzve, që s'kejnë të kualak. Aleikum salam, rahmetullah. Në ajetën e surës Ahzab, Allahu lartësuar thot, ja ju helledhin amenu të ku laha, wa kulu qawlen sedida, o besimtar, kjeni frik Allahun. Dhe thoni fjalë të drejta. Takuaja është qëllimi i fesë. Qëllimi i fesë është që njerëzit të ruhen zemrimit dhe dënimit të Allahut subhanahu wa ta'ala. Kështu që duhet takua. Dhe ku njeriu ka takua, Allahu subhanahu wa ta'ala e shpëton nga të këqijat. Allahu i bën rrugdalje nëse bie në vështirësi, nëse i bie një bela. Mos harrojmë këtë gjë, takuaja.
Në ruan nga të këqijat. Në ruan, dhe më dhënë, është se dekë të ruan nga të këqijat dhe nga dënimet. Dhe, ku njëri u ka qenë i devoqëm, nëse bjenë vërsërsi, Allahu ka me i bo rrugdalje. Dhe në qofë se njëri u dhe i bje keq, i bje bela, i bje sprovë, du të bëj shumë istighfar, du të bëjdor nga gjunahet, du të bëj ibadet, në mënyrë që Allahu subhanahu wa ta'ala, ta shpëtoj nga belat, sprovë dhe të këshijat. E lusë Allahu subhanahu wa ta'ala të në bëj njërez muttëqin, njërez me taqwa. Allahu me shpëbleh me të mira, velhamdullahi rabbil alamin.